Kushtet e sigurisë dhe shëndetin e punë me të cilat përballet çdo ditë minatorët kanë qenë në fokus të vizitës dhe inspektimit që kreu Inspektoriati të Punës Drita Ylli ka zhvilluar në minierën e Bulqizës. Në takim që pati me minatorët, Ylli është shprehur se ka një përmirësim të dukshëm të kushteve, por synimi ngelet gjithmonë rritja standardeve për masat ligjore mbi sigurinë dhe shëndetin në punë. Përfunduam një vizitë në disa prej ambienteve të punës në këtë masiv kryesor të minierës së Bulqizës, kasketat dhe me çizmet që janë të domosdoshme për punën në këtë sektor. Edhe në subjektet e tjera ka një evoluim të standardeve për sa i përket masave të sigurisë dhe të shëndetit në punë. Kjo është zonë me një risk të lartë për sa i përket aksidenteve dhe rrezikshmërisë dhe ne do synojmë që ta kemi gjithnjë në vëmendje dhe në prioritet të inspektimeve të kontrolleve për rritjen pikërisht të standardeve të procesit punës, por edhe natyrisht edhe për vendosjen e atyre masave që duhet që punojësit të ndihet më i sigurt dhe më i shëndetshëm në procesin e punës. Gjatë vizitës së tij në veri të vendit, Ylli është takuar edhe me përfaqësues të biznesit në qytetin e Burrelit. Lufta kundër informalitetit është vlerësuar nga bizneset pjesëmarrëse në këtë takim, të cilët shprehen nga dëshmërinë për bashkëpunim dhe komunikim intensiv për arritjen e qëllimeve të përbashkëta. Sidomos në një sektor